Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Këto receta populore luftojnë infekcionet urinare më shpejt se i lachet. Infekcionet e traktit urinar janë shumë të zakonshëm. Një analizë e viti 2022 Zbuloj se në vitin 2019 më shumë se 404.6 milion njërës në mbarë botën, kishen kaluar një infekcion të tilë. Infekcionet ndohë dhe bakteret bakterë në rrugët urinare dhe mundën që të prekin këdo. Por, femrat janë më të rezikuarat, kjo përshkak se urej trafemërore, tubi që nëzirë urinën nga fshikësa, është më i shkurëtër sa jo ma Distanca më i shkurëtër e bënë më të le që bakterët të arri në fshikës. Simptomat mund të shfaqen si ndjesti djegje gjatë urinimit, urinimi shpesht, urinë turbullt ose urinë errët, urin me erë të fort, një ndjesti e zbrazis, jo të plotë të fshikëzës ose edhe dhimbje. Edhe pse antibiotikët përdoren për të luftuar, këto infekcione ka disa mënyra naturale të cilat ndihmojnë në menagjimin e infekcioneve dhe në zvogëlimin e rezikut të përsëritjes. Pini më te për lëngje, urinimi regut mundet që të ndihmojnë në largimin e baktereve nga trakti urinar duke parandaluar kështu, ndo një infekcion të mundshëm. Kur jeni të dehidratuar dhe nuk urinoni shpesh, të rejni për shumimin e baktereve është i përshtachëm. Për të qëndruar të hidratuar dhe për të plotësuar, Nevoja tuaja për lëngë është mirë të pini ujë gjatë gjithë ditës. Merë një vitaminë C. Disa prova sugjerojnë se marja e sasive të vitaminës C mund të mbroj kundër këtyre infeksyoneve. Vitamina C mendohet se rrit aciditetin e urinës duke vrar bakteret të cilat shkaktojnë infeksyonë. Fruta dhe perimet janë veçanërisht të larta në vitaminë C dhe janë një mënyrë e mirë për të rritur sasi e konsumit të saj. Specat e kuq, portokale dhe kivi përmbajnë sasin e plot për të rritur sasin e konsumit të ditor të vitaminës C. Konsumoni lëngë boronice pa sheqerë. Konsumi i lëngu të pa e mbëlsuar të boronicës të kuqe është një nga kurat naturale më të njohura për luftimin e infekcioneve urinare. Ju gjithashtu mund të amerni dhe në form kapsule. Boronicat e kuqe funksionojnë duke ndihmuar dhe në parendalimin e në gjithjes të baktereve në traktin urinar. Merë një probiotik. Probiotikët janë mikroorganismat të dobishëm të cilët konsumohen për mes ushqimit ose suplementeve. Ato munden që të vendosti në ekuliber të shëndechëm, bakteret të uaja në zorë. Ju mund të gjeni në formë suplementi ose në ushqime të fermentuarat të tila si kefir, apo po kosti natural. Ato janë gjithashtu të dobishëm për rri e në baktereve të zorëve pas trajtimit me antibiotikë. Ruan i higjenën tuaj, parëndalimi infekcioneve urinare fillon me praktikimin e disa zakoneve të mira të higjenës. Së pari është rëndëstishme që të mos të mba urinën tuaj për një kohë të gjatë. Kjo mund të qoj në një grumbullim të baktereve duke quar kështu në infekcion. Një kohë stish duhet të dini dhe recetat populore që shërojnë infekcionet urinare në mënyrë naturale. Një për tyre është edhe soda e bukës dhe në këtë video, ne do t'ju njohi me një recetë të shpejt dhe efektive kundër infekcionit të traktit urinar. Si pas fondacionit kombëtar të veshkave një në 5 gra, preken nga infekcionet urinare në një moment të jetës të tyre. Ky infekcion kryohet gjithashtu si pasoj e një qregullimit të pehashit natural të trupit, për të mbajtur nën në kontrol për hapin e virusi dhe baktereve që e shkaktojnë këtë infekcion, ne ju këshilojmë që të ndishtni këtë recetë dhe të përfitoni nga vetit alkaline të sodës të bukës. Ju duhet një lukë gjellës sodë buke dhe 200 ml ujë. Tresni sot dhe në uj dhe për atë vazhdimisht dheri sa të lidhen. Pieni këtë pie 2 her në dit për 3 ditë resht. Infekcioni urinar do të shduket brënda pak ditësh. Ndërka që ju munde që të zdjeni ka më milin dhe të shpëlaheni në vëndin intim gjatë këtyre 3 ditëve sa herë që të urinoni e garantuar që kështu do të zhduk një infekcionin urinar pa ilaqe pasi e luftoni si bronda organizmit, ashtu edhe jasht. Ndërkaq nuk do të keni as një efekt ansor ndryshen nga ilaqet e tjera farmaceutike. Shkaqet e infekcioneve urinare të këfemrat gjithashtu janë nga më të ndryshmet. Si për shëmbull, mbajtja e urinës Nëse duhet që të shkoni në tualet, shkoni pasi gjithë shka tjetër mund të pres. Në të kundërt, bakteret mund të ngeci në traktin urinar dhe të shkaktojnë infekcione. Bajtja e urinës për 6 orës e më shumë rritë reziku e prekes nga infekcionet urinare duke qëmë se bakteri cili kalon në fshigës ka shumë ko për të zhvilluar. Dehidratimi Konsumi shumë i shumë të ujt nuk shuan vetë mentjen, por gjithashtu parendalon edhe zhvillimin e infekcioneve urinare gjatë muajve të ndzejt. Kur shumica prej nesh nuk hidratohen mjaftueshëm, kur konsumojmë shumë muaj mund të ndzjeri jashtë bakteret të cilat shkaktojnë infekcion urinar. Kontraceptivët Nëse ju ndryshoni pilulat për kontrolin e lindjes një orë gjerësirës si të kontraceptivët, ndryshimi hormonal mund të qoj në ndryshimin e baktereve duke rritur kështu rezikun për zhvillimin e infekcioneve urinare. Përdorimi i diafragmave rritë gjithashtu rezikun për prekje nga infekcione duke qënë se pengoj në zbrazin e plotë të fshikësës e urinës. Diabeti pa kontroluar, Nëse nivelli i sheqerit në gjak është i lartë, sheqeri i tepërt del në përmjet urinës. Kjo e bën atë një ambient të përshtatshëm për zhvillimin e baktereve dhe në një situat as pak të këndshme për ju. Pra, do të thot, se mund të keni dëgjuar mitin, se nëse konsumoni shumë sheqer, mund të prekeni nga infekcionit e traktit urinar, dhe nëse nuk keni diabet, me gjithatë e ekspertë të, ekspert të thonë, se nuk është të vërtet, vetëm nështë të vuani nga diabeti, pasi për ndryshë mbëllësirat, nuk janë shkaktari. Qaj boronice Qaj boronicës ose lëngu i boronicave është një ilaq popullor i cili shërben për luftimin e simptomave të infekcioneve urinare. Por, qaj boronicë rekomandohet më shumë nga mjekët sepse lëngu mund të përmbajë më shumë sheqer nga sa ju duhet. Por, qaj boronitës është i pasur me vitaminë C, e cila ndihmon në shërimin e shpejtë e infekcionit, dhe, përveç kësaj, boronitës atë përmbajnë një substancë të veçante cila ullë rezikun e infektimit dhe pengon bakteret nga fërkimi në indin e fshikëzës. Qaj e shil Qaj e shil është një ilat shumë i mirë alternativ, i cili shërben për shumë së mundje. A i përmban veti të fuqishme antioksiduese dhe një kohës tisht e jo vetën bakteret, por edhe radikalet e lira të cilat janë të dëmshme nga fshikza dhe trupi juaj. Një kohës tisht, kë qaj ndihmon aktivizimin e sistemi tua imunitar për të funksionuar në mënyrë optimale. Mirë po parës dhe të provoni këto receta të mjeksis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin derit që e patë vidion tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.